Përshëndetje miqtë e alarmit, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në puntatën e së martës, ku ora shënon 21 fiks. Unë jam Dajana, unë jam është Armiri. Armir Shkurti. Ky është, nuk jeni si bëni. A vash Dajana se na krisë me atë. Ibe se jep gjithë shpirt e hapot të vetë. Unë me gjithë shpirt bëj çdo gjë, se o e bëj një gjë ose bëj fare. Po nuk ka rëndësi gjërat e tua personale. Po do ta them o Armir. Po pse? Sa e kape me mua, the. Gjithë shpirt. Unë unisa nga kjo tash të bëj çik reklam vetes. Unë kur e bëj një gjë, o e bëj me gjithë shpirt ose bëj fare. Hëmi motor fal. Tani më zgjeruar. E më mirë të shërnë si ka. Ja, bëri me shpirt, ja, bëri pa shpirt. Një lev luajti tek e fundit. Shiko, të lutem, po të lutem. Po, hajde bëjmë serioz, Armir, se vetë nga gjendja shëndetësore nuk është se jam fort mirë sot, megjithatë po, deri në fund do të jemi se zbën mirë. Kemi një tufë dhe halle me problemet e njerëzve. E di. Plot, po tu kshu buqete madhe. Po ç'desha që u futa unë kësaj valle se mirë ti që e ke ngrën çajerin me kohë. Merë, mund tani më hallet e njerëz. Unë kam 100 halle për vetëm. Po ç'kisha bërë perëndis që bëri këtë peshë qesh në këtë moshë? Se pëlqej unë Armir? Jo. Se? Kam shumë pretendime në jetë, gjithmonë kam patur. Ska është maksimumi, s'ke ku kap më lartë. Po qa. Unë do të drejtoj me Elisa Peta Kanalis. Kime kontratu se zonit me kanalin, po kanalis e që ke vështi. Mirë, mirë, atë se nuk të ndroj. Jo. A, atë s'ka më blabë. A, shtu le tjeshtë, unë s'të ndroj. Mishë të ndërruar. Edhe nuk thonë në ca gjë, po edhe duhet të thonë. Me thonë të drejtën, se kishë aktivëndi nuk i ka ardhë nga mos tëna. Nuk i ka ardhë nga e thënë, i ka ardhë nga mos tëna. Gjithmonë kemi thonë që, Për së mos i themi të sa gjëra, që presidenti e Republikës nuk e do kjo pushtet, le ta themi hapur. Nuk e shet dot me sy. Ua, wow, s'kam kuptuar asgjë që se shet. Asun se kuptova. Që kur e hoqën nga ajo që vun Ismailin, s'u kuptua. Asun se kuptova, po ma tha, no hajvan, tre ligje tha, njëse për të hequr qeset, mjedisin. Pa. I dyti se qishtin, a, për të heshtur, se edhe fjani, nese, e treta ishte, ti ishtin presidentin nga muri. Apa. Nga muri zyrave. Dhe nga çdo mur tjetër. Ishin Kaili dhe Ismail që malin të vinin aty, vetëm presidentin, jo, e drejt atyre. Të duash ose të mos duash, tani, me zorë nuk bëhen sa gjëra. Ja. Nuk bëhen, nuk e duan, dakord. Mirë po ka një parim shteti, i quen institucione. Edhe në një si Dajana për shumë, mos e doj kryeministrin, po ligjet i zbaton. Mund mos e duash gjyqtarin që të dënon, do të zbatosh. Pa, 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 pa. Pra do të nderosh, do të respektosh për titullin dhe për detyrën që ka. E vërtet është. Dhe mbi të gjitha ajo që duam të tregojmë ne sot, është pak më neveritshme se kaj, sepse bëhet fjalë për një dëshmor të atheut. Një djalë i ri që ka humbur jetën shumë pak kohë më parë. Shumë pak kohë më parë. Para një viti, në 20 shkurt. Ka rënë në detyrë në Afganistan. Në misionin e tij paqëruetës. Quhet Feti Vogli. Ishte ushtar, ishte në dy djem, shqiptar, njëri për fatin e keq, Fetiu humbi jetën, edhe u prit me ceremonit madhështore që i takojnë një personit të rënë në luft. U bë dëshmorja dheut dhe me shumë të drejtë, sepse a i shërbeu vëndit të ti, pa marësisht se vëndi, se ku e qojtë luftonte, a në Afganistan, a mund ishte në Tiran, a mund ishte në shpinë e ti, për derisa ishte me uniformën e shtetit shqiptar, çdo shteti botës, edhe ai më i qelburi, ushtarin e vet e nderon dhe respekton. U bën ceremonit në atë periudhë, ju e mbani mend, u shpall dëshmorja dheu, mirë. Tani komuna në cilin ka jetuar Indieri, po ku jeton dhe familja, e ka patur për krenari. Dhe ka respektuar përveç ligjeve, përveç institucioneve, edhe disa kritere të tjera, duke i vënë emrin e këtij dëshmori një shkolle. Që sot ajo quhet shkolla Feti Vogli. Shumë mirë. Është shkolla ku ka mësuar Indieri, ku shkojnë fëmijët e fqinjve, të njerëzve të tij, ose edhe të panjohur, por nëse pas nesër kur shkojnë atë shkollë do thonë, "Ky Feti Vogli çka qen?" A, ky ka qenë nga ata njerëz që kanë dashur shtetin e tij, kanë respektuar shtetin e tij dhe kanë dhënë jetën për shtetin e tij. Kur kemi vënë rrugën W Bush, është minimumi që mund të bëjmë për Fetion. Më erdhi një si flluc këtu. Do të vish me shef. Po kemi një rrugë të tjera, mund të thosh emrat e tjerë rrugësh. Po tash i Bushi s'ka lidhje shumë me ne. Ha.
Po si s'ka lidhje, po s'ka lidhje, po lidhje, ashtu, s'ngeli politika globale në duar dhe dua. Po qa kjo armir tani, është një rrug. Po më shqetson si në politikë. Ne vrik njërë një jetën time. Nuk të shkon fare, më edhe, shkon sot në këtë ceremoni, shkon presidenti i Republikës. Pra, komandanti për gjithshëm i forcave të armatosura. Vetëm ai? Jo, ishi edhe kryetari komunës, kryetar të disa komunave për rreth. Armir, flas për një ministër që duhej. Kryetarët e komunave, okay. Po derisa ishte presidenti, i ka mbuluar të gjithë? Nuk i mbuloi, lakuriqi ishin një pjesë. Por nuk ishte as ministre e mbrojtjes, e cila një javë mbasi mori detyrën, u vajti me qef të madh pikërisht tek familja e këtij dëshmori. Ndërkohë që në një moment Kaj Solem nuk ishte, pse? Ishte ai presidenti. As ministri arsimit, nga burime të emisionit alarm, mësuam që i kishin marrë porosi edhe shkollat e tjera, për e, sa kënd se shkon njëri atje. Tani, për të spekuluar e bie, se s'kishin respekt për dëshmorin, po ne nuk e themi këtë, dim që nuk kishin respekt për presidentin. Dhe, në gjithat ceremoni, me thëndë të drejten, ky konflikti shqiptarit me shqiptarin, ky politizimi edhe i rasteve të tilla solemne, ku në çdo vend të botës do të bëj paqe, është një film i mrekullueshëm me luftën e parë botërore, ku ushtarët e njërit kamp me ushtarët e kampit tjetër, për Krishtlindje bën armë pushim. Ndërkohë që në Shqipëri, edhe kur bëhet fjalë për gjakun e një tëriu, që është vrarë për shtetin e tij, ai duhet të ketë paqe, luftën e bën politika. Le ta shohim, marr një pjesë nga lajmet, vazhdimi ishte alarm. Ta ndjekim. Emri dhe vepra e kapiten Feti Vogli tashmë do t'jetë e përjetësuar. Shkolla e Baldushkut, aty ku mësoi edhe kapiten Vogli, tashmë do të mbaj emrin e tij. I pranishëm në ceremoni ishte edhe presidenti i Republikës Bujar Nishani. Merrnin pjesë familjar dhe kolegë të Voglit, të cilët luftuan bashkë me të në Afganistanin e largët. Feti Vogli humbi jetën 20 shkurtin e vitit 2012 gjatë misionit të trupave shqiptar atje, ndërsa mbeti i plagosur Aleksandër Peçi, i cili humbi jetoi plagëve. Një sekundë. Tani çka kishe ti tani se si ishte? Çdo përkim me persona konkret është puro rastësi, sepse kënga ishte e gatshme. Po. Edhe çka do të thuash ti me këtë tani? Po jo, po s'ka nevojë ta këndosh të këngë. Unë e këndoj dhe bëj çfarë dua, o Armir. Jo në këtë emision. Edhe në këtë emision. Tani çka kishe ti me mimin, të pyeta. Kthej një herë përgjigje, pastaj kalo tek pjesa jote, po. Po në bocëm ka rënë ndonjëherë në mend, po. Historia, historia është që ne që votuam për Ilindjen. Se bën shumë shpres. Urdhë? Se bëre kështu që votuam. Ke parasysh kur thonë një herë kje parasysh, pa nga që kisha këtu në video horizontale. Zvotove ti. Po pra, po, ishte rastisht. Ishte në vend të kështu ne që votuam, ishte se nga që ishem shtet dishti këtu. Ne që votuam për Ilindjen, miq të nderuar. Aha. Menduam që 2 pika. Do, unë personalisht nuk mendova që kishte lidhje ky koncept të Rilindje, edhe ai më i bukuri, me atë që ka kuptim fjala rilindje, ndaç ajo europiane, ndaç ajo shqiptare, në periudhën që ishte vërtet fundi shekullit të 19, fillimi 20-s. Mirë po, që tishtë edhe Kaj Surogato, me thëndë të drejten, asë e kishim quar në përmënd, që politikan shqiptar dhe politikan shqiptar
të urrehen, çanë duket sigur urrehen se një pjesë i kanë bizneset bashkë, po nese, që bëjnë sigur shihen në sy publik, mirë, dakor. Ashtu është kopertuar. Po që të shkojnë në një aktivitet i cili ka dhe një simbolik shumë të lartë, sepse ideal është vrarë në një luft të një koalicioni shumë të gjerë, kundër terrorit në botë, ku Shqipëria ka shkuar me vullnetin e saj, pra është përfshirë në këtë aleancë, dhe me votat e dy palve, dhe të mos shkojnë përfaqësuesit e qeverisë, vërejnë në emrin vetë. A qeveria po? Prapë të qeveria e ke kap shumë keqe, ke ndonjë inat personalti. Po opozita ka qeçat e kashtës, ç'të më merr me opozitën? Po mirë. Rëndësishme që me çdo qeveri e marr në këtë. Më lindi ideja kur bënim lidhjen me Turnajtin, më lindi ideja të jap si ide opozitës. Ju lutem dhe do t'i bie sirenës, po ndodhi për propozimin tonë. Bëni protestën në 22 mars. Si. Edhe dje. Po 22, kot lindi si ide, kot. Ti e di që do bëhet me 22 mars, protesta e radhës. Pse nuk e thua? Tregu burr thuaj e sot. Po nuk e di moj. Nuk e di moj. Po pse do me 22? Pse është fest? Ç'a fest është? Do ta kuptosh në 22. Okej. Atëherë, po thonim qeveria. Që zoti kryeministër e urren Biçozin, kjo nuk do as mend as kalem. Sidomos kalem. Dhe këtë ka shprehur kohë përpara, domethënë, as kur mendoi që mund të vinte në pushtet, domethënë që në vitin 2012 në gusht, i ka shkruar një letër një zotërie të lartë në Austri. Një drejtues shteti në Austri, le të themi. Po, që në cika. Se duhet të rritë shpjegoj që është kancelari, pastaj. E di o zemër vazhdoti. I ka shpjeguar ati zotëris që, shiko, ne këtë punën e lotaris, pa marësisht e këshu, po, ne do të shqyrtojmë. Pastaj ka dalë në fushat, kur mendoj që edhe mund të merë të pushtetin, dhe ka thënë, lotarin komtare, ka thënë, e nuk është bigjos, au iu, lotaria komtare, janë para, që ne do t'i marim, edhe tak të të japim popullit, jo në formë parash, po të japim si zhvillim në art, në kulturë, në sport. Një sekund, nuk e shef zhvillim ka marrë kultura, arti dhe sporti? Po, shumë zhvillim ka marrë. Dhe kjo për shkak të lotarisë kombëtare dhe menaxhimit të këtyre parave, që ne, do më thënë, ne i luajmë bigjos, ndërkohë shteti ka marrë dhe ka filluar të shpërndaj. Kush e ndjen këtë gjë, të më kuptoj. Po, le ta shohim, le ta kujtojmë që të flasim me fakte. Ne do të lexojmë letrën që kryeministri Edi Rama i ka çuar homologut të tij austriak. Letra dërguar kancelarit austriak ishte në respekt të një vendi mike, partner dhe të vetë kreu të qeverisë Austrisë. Ishte momenti për të informuar kancelarin e vendit mik mbi pikpamjen tonë lidhur me tendenin e lotarisë kombëtare. Qëllimi ynë është shpallur për të zbardhur rezultatin fiktiv të këtij tenderi të kopësitur Enkas për kompaninë e njohur austriake, është publik. E ky qëllim s'ka asnjë lidhje me vetë kompaninë. Ne nuk kemi asgjë as me atë kompani në këtë rast dhe as me asnjë kompani në çdo rast kur procedurat e errta kanë nxjerr fitues të parafabrikuar. Ne kemi me politikbërin e korruptuar që i ka imponuar këto far procedurash për synime të cilat bjen ndesh aptazi me interesin publik, madje deri edhe me interesin dhe me sigurinë kombëtare në raste të veçanta. Lotaria kombëtare është një lojë ku publiku merr pjesë. Dhe me të ardhe dhe lojës, publiku merë mbrapsh pikërisht ato që sot i mungojnë publikut shqiptarë. Investimet e qeverisë për kulturën, për këtë ske, për artin, pra të galerinë aty, për sportin, që është katandisur në një gjungël në vete, për trashëgimin kulturore, pra të amfiteatrin aty, dhe për politikat rinore në funksion të gjitha këtyre, duke i dhënë mundësi talenteve të reja në art dhe në sport. Mirë, tani edhe e bërë këtë gjë që është e vërtetë, sepse sa erdhën në pushtet, rilindja ishte e papar, ishte fundi i marrëzisë. Më falë se po mendoja gjë tjetër. Se mendoja? Mendoja? Kush? Jo, ti. Po flisja për fundin e marrëzisë. Fundin e marrëzisë, a? Pse po e thoje? Po
duke që nuk do lejoheshin pra as kazinot, të gjitha këto lojrat, edhe madje edhe elektronike që bëhen nëpërmjet kompjuterit. Se kam vënë një herë unë skedin 2000 lekë. Sa kape? Asnjë. Asnjë, po, s'ke vënë, nuk e vënë ke kuajt e dur, le të themi. Se të kuajt është? Unë kam vënë një herë për kuajt. Po. Ka dhe lojra për qenë, di? Tu e di po si. Ka dhe për lop. Jo, deri këtu te lopa s'kisha shkuar. Qenë dhe kuaj e di. Të betohet nuk e dija. Luajnë me njëra tjetër me lopët. A ti të kështu s'ke din? Po, po, s'ke din, s'ke din. Ja, unë nuk kam vënë. Ishtu nga këllit kesh. Një herë kam vënë, thash për kuaj, kotë për sport, në gjarë e vërtet, e jetuar. Po pra, besoj, në shdoj gjëtë e ty besoj. Në rend të Francës, një fundjavë me një mikun tim, e a i me vjerin e vetë, po bënë kështu me undjen faj, ta mo, ne vëm tha për gara me kuaj, gjithmonë, vërtet është më posi vje, ta vjerë më duke të gjasht. Një të marrën, dhe a fut gjasht kuajve, fap, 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 fap. I mori pa njerë në sëmë, tha, më falë, tha, në qofë se ti fiton, tha, ti s'ke nevojt shkosh në Shqipëri, tha, se ti bëhesh miliarder, tha. Po, do ti tre nga ta kuajt fituan? Vetëm për tre kuaj, humba. Qa gjithmonë një për tre, një për dy. Tani, ke kjo punë, se u hym në gjera personale dhe nuk është mirë, se të tregojmë pasaj... Po pra, Angeli duke folë për gjerat personale, njërë flasun... Do të tregojmë sa kuaj kam në fermën time, kuaj parkoj jahtin e këto gjerat, ja ti lëmë këto. Ajt, mirë, pa. Që vazhdoj me halët e bigjozit. Politika shqiptare, për irës vërtetës, pra të mos i hamë hakun, ka qenë anti-bigjoz, anti-lojra fati. I pari ishte, këtu nuk të emision, kryetari Bashkisë Tiranës, zoti Lulzim Basha, kryetari Partisë Demokratike, aktualisht. Ta do t'i kolektivizojmë, tha, këto lojrat e fatit. Nuk du t'i lëmë qëndër, po t'i mbledhëm kë uzina traktorave, tha. Shumë mirë, gjitha bashka aty, si Luna Park. A ty i keqë si supermarket, si fast food. Hy këtu, apo hy këtu. Pastaj, rilindja, erdi që nuk ishi të do të me sy, dhe jo vetë maqë, po hynë me atë, që me shumë të drejt ka kolegja, që për mundë si termë kotë fundi marëzise, ka thënë Einsteini, dy gjëra tha nuk kanë fund, tha, universi dhe budalliku njerëzor. Për këtë të dytin, tha, marëzia u përmënda ty, marëzia për këthejt shmënduri, nuk për këthejt budallik. Të shumën dhe njerë të bëjmë një përmledit të kësaj politike, se qëfar do bëndë me bigjozit dhe si a mblodhi bigjozit. Ta ndjekim. Shqillin bashkjak të Tiranës, unë do të propozoj një mas që ka të bëj me një problem social që ka marrë për masat më dha, shpërndarjen e pa paralelet, pa precedent të kazinove në përlagje tonë, duke propozuar përqendrimin e tyre në një zonë të vetme dhe krijimin e një poli të ri, zbavitje, në qytetin e Tiranës, në zonën e autotraktorve, i cili nga njëra anë nuk penalizon këtë industri dhe kapacitetet e saj punëdhënëse, por nga ana tjetër, i jep fund penalizimit, veçanërisht të shtresave sociale në nevojë, të cilët nuk mund dhe nuk duhet t'jen klientët e partë. Edi Rama tha se qeveria disponon fakte se umbrele këti aktiviteti ka qenë politika dhe punonjës të policisë së shtetit, të cilët do të përballen me drejtësinë. Jemi shumë të qartë për shtrirjen e këti aktiviteti, për mbështetjen që ky aktivitet ka gjetur deri në të shkuarën shumë të afërt dhe për mbulimin që ka siguruar fal korruptimit të politikës dhe të gjithë zinxhirit të krimit ekonomik në policinë e shtetit. Do propozoj një projekt ligj të ri, i cili do të japë fund përfundimisht biznesit lojrave të fatit brenda një afati kohor të arsyeshëm. Deri atëherë, në këtë periudhë tranzitore, tregu i lojrave të fatit do i nënshtrohet një regjimi të shtrënguar dhe kontrolli intensiv nga policia e shtetit dhe sigurisht nga drejtoria e përgjithshme e datimeve dhe drejtoria e lojrave të fatit. Unë sot bashkë me drejtorin e përgjithshëm kam mbledhur drejtorët e policisë në qarqer. Dhe pas analizës fazës parë të aksionit, vendosëm të shkrihet seksioni i krimit ekonomiko-financiar në çdo drejtori të policisë në qark. Të gjithë efektivet e policisë në këto seksione pezullohen dhe do nënshtrohen një hetimi të thelluar nga shërbimi i kontrollit të brendshëm, drejtoria e standardeve pranë drejtorisë përgjithshme të policisë së shtetit dhe nga inspektimi i ministrit të brendshëm. Hetim
që do të marrë në shqyrtim të gjitha praktikat e deri tanishme, lidhur me lejimin e palishmërisë të lojrave të fatit, procedimet policore dhe penale të kryera deri më sot, deri te deklarimi dhe verifikimi i pasurisë për secilin prej efektivëve të policisë në këto seksione. Dhe sa gra, motra, nëna, ndezën qirin e bën halë për kryeministrin, ministrin e brendshëm dhe të gjithë strukturat e tjera të shtetit që i vun kryqin lojrave të fatit dhe që e shtërridhën këtë korrupsion për ta zhdukur një herë e mirë. Unë e para. Ti të bërë kryqin, bërë halë apo qirin? Halë, halë. Po mirë, e halë kshme shëndet. Faleminderit, amen. Dhe si zhduket këto urime, po i mbajnë që mos i zënë mallkimet e tjera. Se? Sepse, jo, janë ato e që nga puna këtu që, ne, se po... A, tani, hasë që do qeveri i përket një emisioneve të tjera. Emisioneve. Për asnin konkret, ju do të thoni që, po mirë, të paktën u iku bigjosin nga jetët tona. Pa, paktën morën iniciativën, Armir, që qeveria tjetër nuk e mori. Tek sa udhtoja me grupin e xhirimit sot, tek sa kemi xhiruar të fundit kazino të hapur, në disa nga rrugët kryesore, jo në të gjitha rrugët, dhe jo në të gjitha rrugët kryesore. Por një 2-3 akse kryesore, po themi rruga barikadave, rruga e Kavajs, e Dibrës. E pam një zotit, tek e fundit, tek sa Genzi po bënte stand-up në fundit, dole e zotria i Krekosur, o ngjyrë tullë kishte marrë fytyrë, filloi. Po më kush e thotë luaj? Kush e thotë luaj or zotri? Ndërgjegja. Ndezi cigare pastaj filloi prapë. Sa kemi numruar? Sa do thoni në disa nga rrugët kryesore të Tiranës, kazino? 5. Nga shto shto. Ta ndjekim. Me ardhjen e qeverisë së re në pushtet, u mor një nisëm për të mbyllur të gjithë lojrat e fatit, të cilat nuk kishin licencë. Ne do dalim ditën e sotme në rrugët kryesore të kryeqytetit për të parë numrin e lojrave të fatit. Jemi pozicionuar në blok. Menduam që ta nisim që këtu numërimin e lojrave të fatit, ashtu si që mund të shikoni, në kraun e tja thimin, është një kazino. Një. Sërisht në blok, numërojmë kazinon e dytë, mbrapa krave të mi. Në një tjetër rrugë, pran librit universitar, kazinoja e tretë. Sërisht në blok, ashtu si që mund të shikoni, kazinoja e katërtë. Pran stadiumi Dinamo, kazinoja e pestë. Ngjitur me të, kazinoja e gjashtë. Pranë stadiumit Dinamo, kazinoja e shtatë. Jemi pranë kompleksit Dinamo, ashtu si mund të shikoni, kazinoja e tetë, shumë e madha. Sërisht e njëjta zonë, pranë stadiumit Dinamo, ashtu si mund të shikoni, kazinoja e nëntë. Jemi në unas të kryeqytetit pranë ish ekspozitës, kazinoja e 10. Jemi tek rruga Elbasanit, edhe këtu ka plot kazino. 12. 13. 14. Jemi në rrugën Myslim Shyri, pranë drejtorisë së policisë Tiranë. Edhe mbrapa krahut ton, një tjetër kazino, 15-ta. Jemi pozicionuar në një tjetër rrugë, në bulevardin Zogu i Parë. Edhe në krahun e Majtimit, kazinoja e 16. Pranë martenitetit mbretëresha Geraldina. Në krahun tim të Djath, kazinoja 17. Dhe në krahun tim të Majt, kazinoja e 18. Ndodhemi sërisht në bulevardin Zogu i Parë, vetëm pak metra më larg kazinove të para, kemi kazinon e 19. Jemi në rrugën e Kavajës, kazinoja e 20. Sërisht në rrugë të Kavajës, kazinoja e 21. Përsëri tek rrugë e Kavajës, kazinoja e 22. Kazinoja e 23 në rrugë të Kavajës. Ndodhemi të kryqëzimi 21-shit, në kraun tim të majtë, kazinoja 24.
Jemi pranë tregut çam. Në Crown Team të majtë, kazinoja 25, dhe në Crown Team të djathtë, kazinoja 26. Jemi në rrugën George W. Bush pranë parlamentit. Edhe këtu miqtë dashur, kazinoja e 27. Pranë nën kaçeve, kazinoja 28. Kazinoja e 29. Në Crown tjetër të rrugës, kazinoja e 30. Kazinoja e 31. Tek pazar i ri, afër nën kaçeve. Jemi pranë Selvis, kazinoja 32, mbas meje dhe para meje kazinoja e 33. Jemi në rrugën e Divrës, kazinoja e 34. Jemi në qendër të kryeqytetit tek pjaca, kazinoja e 35 mbrapa meje. Jemi në zemër të kryeqytetit, mu në qendër, mbrapa meje, kazinoja 36 dhe kazinoja 37. Jemi pranë kryqëzimit të Xhamllikut tek stacioni autobuzit të Porcelanit. Me që autobuzi nuk po vjen, kam më shumë se 10 minuta që po e pres, do të shkojmë tym këtu te kjo kazinoja, të kalojmë disa minuta të këndshme. Kazinoja 38 në kryeqytet. Jemi në Unas, pranë Brylit, mbrapa meje kazinoja 39, një kazino e madhe. Jemi në rrugën Gjanfize Keko, kazinoja e 40 që numërojmë. Kjo është edhe situata në krye qytet, në rrugët kryesore nga lojrat e fatit. Dhe ishin disa. Pra, marrëzia ka marrë fund. Tani Lekun ta marrë në mënyrë inteligjente. Very smart. Da themi. Unë nuk flas, do ta mbaj mirë. S'ka problem, asun. Ok, qa, kemi publicitete? Aha. Ok, do të shkëputemi për 3 minuta publicitet e do të rikthehemi sërish këtu në pjesën e dytë alarmit, mos mungoni. Jemi rikthyer sërish të dashur miq, edhe do të ndrojmë komplet atmosferën e spektaklit. Tani, do të jemi me atë që këndon dhe shoqëron orkestra gjatë gjithkohës. Jo, për te shakave, kemi lëm pezull pak fare, një çështje për një polic i cili nga kuksi u çua në kort. Mirë po, njëri erdhi dhe u ankua, po, se shtati pati ishe. Guzim, tjera, njëri pati guximin, edhe erdhi u ankua këtu të alarmi, tha, më ndimoni, tha, se nga kuksi, tha, në korç, tha, tek burgu i Drenovës, është e pa mundur se është një larkësi shumë e madhe. Po ta shosh, është hol, hol, ata që i kanë quar, po shumë, po shumë. Ata që i kanë quar, kanë menduar shumë hol, pa? Sepse kanë ruajtur parametrat e klimës. Se ta bini në burg të lushnjës, për shumë, me lakë shtirë, me temperaturën, i grasinë, mund të sëmurej. E kuptova, shumë bukur. E kanë quar nga kuksi Drenov të Korçës. Ja, ku është 10 minuta me makinë. E keni bërë, kukës Drenov Korçës është një vrapele, letë themi. Letë themi, se më përqenë shumë shprej, letë themi. Okay. Let it be. Tani, erdhë uan kuat e ka larmi, në thanë që pritë se do këtë e më përgjigje. Pritë se do këtë e më përgjigje. Shteti, institucioni. Kush institucion? Institucioni, edhe edukimit. Specifikoj institucion. Drejtoria përgjithë e institucionit burgjeve. Ah, ok. Na than, le, mos e bënit madhe, than, ju po vini sot të hënën, pra dje, është prap, than, në kukës. Le, tha, mirë. Të hënën dje, vazhdojnë dhe zotëria tje, në Drenov. Ndryshe nga që e pristim ne, ju edhe ishte mërzitur. Po, roga rogo, 325.000 lek të vjetra. Rog. Ajo është rog. Ajo është rog. Nisi ajo është rog që mbush ta mam, nisi, të zë syt. Nisi ajo të kesh edhe një grua shtrike, pasaj, jo në nga kuksin Drenov tikësh, po tikësh në kathemirini. Nisi ajo as për extension atë thojnë nuk dalit. Dhe të nërruar miq, për gjithë të shumë parash, e quan atje. Mi po në ligjna që ngësh një gjë, pa. Që nuk mund të të aty. Jo nuk duhet, por nuk mund të aqosh pa e pyetur. Këtë nuk e kam pyetur, nese. Këtë dhe një dy gjëra tjera ne morëm dhe shkuam sot në pritët përgjigjes, sërish të drejtoria përgjigjesme ke institucioni burgjeve. Ta ndjekim.
pas përpjekjeve të shumta që kemi bërë këtu tek drejtoria e përgjithshme e Burgjeve për të patur një prononcim nga drejtori i përgjithshëm, sot po i drejtohemi këtij institucioni me një kërkesë për informacion. Zoti Agrongashi është drejtuar emisionit Alarm, pasi sipas tij është shkelur ligji. Ligji numër 132 datë 11/12/2008 për policinë e Burgjeve. Neni 21 transferimi. Pika 2, transferimi si rregull bëhet me pëlqimin e punojësit. Agrongashi ka punuar për 7 vjet në burgun e Kuksit me detyrën e punojësit të rolit bazë. Në datën 14 shkurt 2014 ka marrë një urdhër për të transferuar në burgun e Drenovës në Korç. Zoti Agrongashi e ka shprehur publikisht se nuk dëshiron të transferohet në burgun e Drenovës në Korç. Dy pyetjet që i drejtojmë këtij institucioni janë: pse nuk zbatohet ligji dhe a do të merren masa që ky punonjës të kthehet në detyrë në burgun e Kuksit? Këtë kërkesë do ta dorëzojmë tani. Do ta protokollojmë dhe do presim një përgjigje sipas afatit ligjor. Ja pra mi sa po e dorëzuam kërkesën për informacion, e protokolluam, ky është numri i protokollit dhe data e sotme. Të shpresojmë që të marrim një përgjigje sa më shpejt. Edhe vërtet le të shpresojmë, sepse jemi në pritje edhe ne, duke qenë se na e ka besuar ne zoti Agron faktin që mund të kthehet sërish në rolin bazë, për këtë ishte edhe arsye që nuk mund të ikte pa pëlqimin e tij, është një polic në rolin bazë. Tani kthehemi në një hall tjetër. Para një dy muaj i lyem këto mjediset e televizionit. Vetëm zyrën time nuk e kemi lyer, sepse është gjithë nga këto njollat e verdha, këto letrat e verdha, që mbushur muri. Me numër protokolli, me ca që kanë kthyer përgjigje, ca që do të kthejnë përgjigje, po nejse. Po edhe ne, si kjo letra jemi. Po. Po, ashtu nga mbrapa? Mastit. Nga mbrapa. Po, të ngjitëm. Ashtu, po ngjitëm. Para mbrapa, s'ka rëndësi. Tani jemi tek një pjesë që mua më pëlqen shumë dhe që në momentin që un kam bërë këtë gestin këtu. Tek veshjet. Kolegu i me të drejtë ka thonë për vetëm 8999. Jo, kolegu ishte duke bajt frymën. Tu tërheq barkun e vet. Jemi te çoku. Çok forsli. Ne kemi që të premten, që jemi duke thënë, po kujt ja thua? Kujt po ja thua? Jo, jo. Thashë se sa material të mirë kanë marrë. Jemi duke thënë që një produkt nga këto dobësimit. Dy produkte nga këto dobësimit dhe përgjithsisht këto produkte që shiten pazarit, pa? Mjekët nuk i këshillojnë, miq të nderuar. Mjekët thonë, shëndeti, si të vjen me ushqim, edhe nga të qëndruarit që ulur si syrim në jetë. Jeta sedentare. Mund të të iki në të njëjtën mënyrë, pra duke kthyer xhaketën mbrapsh, duke kursyer pak ose duke rregulluar ekuilibrat ushqimor, e duke marrë mushtrime fizike. Këto mund të bëjnë dëm. Sërish kolegja jon, Albana Darda, nga Channel One, na ka sjell një mjeke e cila na shpjegon të gjithë zararet që mund të bëjnë këto që, si sot publikisht, fut goja, tregon boja. Ta ndjekim. Çdo ditë më shumë mjekët apelojnë mos përdorimin e produkteve dietike, pasi edhe një herë ata ngrenë shqetësimin se këto produkte kanë efekte anësore të rrezikshme. Drejtoresha e poliklinikës numër 4, njëkohësisht edhe mjeke e familjeje, Barije Karasani Borishi, ngre shqetësimin se personat mbi pesh apo obez, të cilët janë edhe konsumatorët më të shpeshtë të këtyre produkteve, nuk janë as pak të informuar për efektet anësore të tyre, pasi në publicitetet të ndryshme, këto produkte reklamohen tërsisht bimore. Të gjitha preparatet në mënyrën e saj kanë dhe efekte anësore, të cilat mund të shkojnë edhe në dëmtim të disa organeve jetike të pacientit. Vetë personi që është obez duhet të jetë ndërgjegjësuar dhe përdor një dietë, jo dietë drastike me këto formulat e reja që po përdorin të gjithë personat, por një të dietë ushqimore të pasur.
por mjekët janë të shqetësuar edhe për faktin se personat me komplikacione të ndryshme nga përdorimi i këtyre produkteve, të cilët janë gjithmonë më shumë në rritje, përplasen në dyert e poliklinikave apo urgjencave në qendra spitalore universitare. Të gjithë dietat drastike, ne kemi raste të tilla që kemi patur, që na kanë çuar pacientë deri në insuficiencë renale, kanë patur problemet kardiake. Kështu që për mendimin tim më të mira janë dieta natyrale. To pacient duke mbajtur këto dieta drastike, sorollatën më shumë në përdyert e ambulancës, duke hyrë së nga te një specialist, një specialist tjetër, duke bërë një sasi ekzaminimesh pa fund, të cilat në vetvete kanë dhënë një kosto, dhe përsëri në të gjitha dyert, domethënë të specialistit që përfundojnë, dalim në një konkluzion. Sipas mjekëve specialist, rreziqet që paraqesin këto të ashtuquajturit çajra dietik janë me pasoja të rënda dhe të pariparueshme në organizmin e njeriut. Qëshur zoti nuk nga ka quar halu, që ti merja në telefon dhe të thua me bëni derman për masat, mashallah. Ti Armiri, ke marrë në telefon? Për masat? Për masat e mija. A, të tuat, po patjetër. Mija, mija, se tua tani, ke pak shënde. Ti kam në Facebook. Ne, që bëm? Apo mesajin bërë mas emisionit, ku shtëshojmë. Gëllonin, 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 së më së nga ju që i keni ngrënë. Për qokune? Për qokune. Mos e afutë. Një pjesë i morëm telefon dhe në shpjeguan, në urofyen. Ti ndjekim. Miqtë e larmë, pas transmetimit të rastit të produktit Shot for Slim, për cilin mbëritën ankesat e para në redaksin ton, ne ndoqëm atë për të marrë informacion dhe nga ana institucionale, por lumi mesajeve nuk ka pasur ndërprerje. Dita ditës vinë mesajet të reja dhe ankesat të reja, përse përket produktit Shot for Slim, cili tek një pjesë e mirë e njerëzve nuk ka dhënë rezultat. Unë kam marrë në telefon, duke marrë numrin e telefonit tek reklama atyre. Kam bërë porosin dhe ma kanë cilë të puna. E kupton? Po. Ma kanë cilë të puna. Dhe kaq. Sa keni konsumuar nga ato shishet, zonjë? Të gjitha i kam konsumuar, 14. Ndërkohë jeni peshuar në fillim dhe në fund për rezultatin? Absolutisht asnjë gjë. Aty thoshte që mërna 2 ditëve, 1 ditë humb 2 kile, 3 kile. Jo, mërna 2 ditëve, po fash, mërna javët, mërna 2 javëve. Fare. Milik kam shtu kile. Unë nuk jam në i trupi shëndeqën, nuk jam në i problematik, unë jam peshtime. E ki parasysh. Po, hajt ashtë aprovoj i qikës. 1 kg, 2 kg dvesë, po i shtova. Ashtu si edhe atyre tjereve që ju kam sugjeruar e kanë marrë dhe ato kanë shtuar. Dhe kaq. Ju, kur e keni blerë produktin, ju kanë thënë zonjat që bëjnë reklamimin ose ju përgjigje në telefon që me këtë produkt mund të biesh në peshë, po ka mundësi edhe të mos biesh? Ja. Kur i kam marrë në telefon dhe i kam thënë pse gënjeni, pse ma shtroni, e kam provuar dhe unë, jo vetim që nuk kam rënë peshë, po kam shtuar, jo po, varet se si reagon trupi, po, këti nuk e kemi thënë, ju keni bat teste, se ju e propagandoni me një këshu të madhe në televizor. Sikur, ajo pa ban namin ajo, ajo produkt. E vëtëm fjesë tje që u falenderum. Ok, dakord, po mund nga të regoni si është rasti ju, ajo thjesht nga i shpjegoni në telefon, ku e blet... Si e i që ishë në televizor, original. Rasti ju ajo është si ajo, po ju nga cili rreth jeni? Elbasani. Nga Elbasani. E pa me jërë 2, 3, 4, dhe ma e të bëjmë provë jërë. E pa një provë, asë nuk pa atë la fiqje që ishë një qimë të mamë, në dojë që dhe satë të djenë televizor, dhe kjo ishte e gjitha. Nësëm së i kile. Si e një zotri? Jam gazetari e emisionit Alarm. Qare e thje keni blerë? Tiran. Në Tiran? Tiran. Dhe nuk ka pësuar ullje peshe? Nuk ka pësuar, pa e zile, po dhe ishë mashtrime jo. Dhe sot me qënë se ishte edhe dita, në shkuam me njëherë të kompania Shot for Slim, që në shpjegon të gjdo problem dhe gjdo hal të njerëzve. Është një përfajsuese në fakt që fletë për to. Personat që nuk kanë arritur të bje në peshë, kanë ardhur, janë ankuar në zyra tona dhe ne i kemi dhënë gjithmonë të gjithve të njëjtin shpjegim. Një person i cili vjen dhe interesohet për të bler produktin Shot for Slim,
indikuar nga reklama, vjen me hamëndësimin që është 100% e sigur që personi do arritë të bjerë në peshë. Reklama, sepse edhe e keni komentuar, reklama është standarde botërore dhe është ekskluziviteti kompanisë e cila prodhon produktin Shot for Slim, që ta bëj atë reklam dhe e tilë transmitohet në të gjitha shtetet e Europës, ku shitet ky produkt. Kur një person vjen për ta bler produktin, ai person merr informacionin e plot rreth produktit. Gjithashtu, merr dhe informacionin që ka dhe përqindje klientës që nuk arrin të bjen në peshë. Neve këtë ja komunikojmë çdo individi dhe produkti blehet me dëshirë. Dhe normalisht produkti është produkt konsumi dhe nuk mund të rimbursohet. Mirë, po ligji shqiptar parashikon që të paktën rënje në peshë përsa i përket peshës 2, 5, 10, 15 kg nuk duhet të thuhet pasi ligji shqiptar këtë gjë e ndalon. Ndërkohë që në reklamat tuaja kjo gjë dëgjohet dhe kjo është ajo gjëja të cilës njerëzit i besojnë më së shumti dhe më pas kur nuk arrin rezultatin, reagojnë. Po, atëherë në reklam, ajo të shfarësuet është e vërtet. Ne kemi pas një kliente, e cila një vajzë 23 vjeqare, ajo ra 18 kilo për 2 javë. Kemi pas shumë klientë që kanë rënë nga 15, 13, kanë rënë goxha kilo dhe kanë përdorë produktin disa herë dhe jo vetëm një herë. Gjose reklama duke të pasur ndonjë problem, janë vetë televizionet ato që e censurojnë ato. Kur ne kemi ardhur këtu dhe jemi interesuar për këtë produkt, nga një informacion që na ka ardhur, na është thënë pran pikës së shitjes këtu në Tiranë që ky produkt është spanjoll dhe pastaj kur ne kemi parë gërmat, na është thënë që paketimi bëhet në Serbi. Ndërkohë, e njëjta gjë është thënë edhe për klientët e tjerë tuaj. Pse, le të themi, është zgjedhur thuhet kështu dhe jo ashtu siç është realisht? Okej. Okay. Atëherë, ka ndodhur një lapsus, sepse realisht do me thënë, produkti, preparati, lënda e parë, vjen nga Vjena, ku edhe produktit janë kryer të gjitha analizat nga Instituti i Kontrollit i të Ushqimit të Vjenës. Ideja është do me thënë që të gjitha preparatet, lënda e parë është nga Vjena, ndërsa prodhimi dhe paketimi bëhen në Serbi. Kjo ka ndodhur edhe sepse kompania jonë shumicën e produkteve ka një shumicë produkte që i kemi spanjolle. Përsa i përket dokumentave shoqëruese me cilat ky mall hyn le të themi në Republikën e Shqipërisë dhe më tej tregtohet. Atëherë, kemi dokumentin e çdo ganimit të produktit Shot for Slim, ku dhe, nëse kamera mund ta afroj pak tek pjesa këtu, tregohet që produkti është ka licencën e Euro 1-shit. Kemi aktin e kontrollit të lëshuar nga AKU-ja, që është këtu, ku është konstatuar që produkti ushqimor është me dokumentacionin e plot teknik si pas kërkesave të ligjit numër 9863. Gjithashtu, nga kontrolli i produktit ushqimor, ai i plotëson kërkesat teknike të legjislacionit. Klientët që e marrin produktin me pozë dhe i dërgohet në qytetet të ndryshme të Shqipërisë, ata kur kontaktojnë në telefon, flasin me call centerin ton, me operatorët që neve kemi. Dhe të gjitha operatorët e kanë të detyrim pune, edhe çdo klienti i japin të njëjtin informacion që jepet kur ata e blin produktin edhe në zyrë. Dhe i lajmërohet çdo klient, i komunikohet klientit që ka mundësi që mos të arritë të bjerin në peshë. Dhe klienti është i vetëdijshëm për këtë gjë. Po kjo ndodh vetëm kur ju pyesin ata apo ju e keni si detyrim ta informoni, sepse në rastin që ne kemi qenë në pikën e shitjes tuaj, kemi bërë ne pyetjen pra na është dhënë ky informacion. Mund të ketë njerëz që nuk e vlerësojnë, thjesht i besojnë asaj reklame. Duhet të mbetë në këtë rast ju ja thoni, çdo klienti ne kemi detyrim që t'i japim komplet informacionin. Ju jepni bashkëngjitur kur blen një produkt ose edhe përpara se ta blesh një sqarim në të printuar në një faqe A4. Këtu përmbahet ky informacion për cilin ju thonë që ka një përqindje njerëzish tek cilët kjo nuk jep efekt? Jo, aty është vetëm përbërja e produktit dhe mënyra e përdorimit. Kaq nuk do ta zgjasim më tepër miq dëruar sepse i keni ndjekur të gjitha pretendimet, qoftë edhe këtë që thon njerëzit që nuk na ka informuar njerëj që është me tafti bafti, dëgjuam palën tjetër, besoj jemi në rregull me etikën tonë? Po, jemi shumë në rregull. Ne me njerë do të shkëputemi, do të lidhemi me studion e Tonight-it, ku na pretë Ilva e do të na informoj. Që kemi përsa Ilva? Më mbroma, Dejana, më mbroma, Armir. Do të lasim për një lajmë që ishte i ditës djeshëm, fakt, refuzimin nga Këshilli i Lartë të Drejtësisë për ish prokurorën e përgjithshme Ina Rama që të shkonte në gjykatën e apelit. Ajo e konsideroi si një vendim politik. Sot KRD-ja ka dhënë sqarimin duke thënë se nuk ishte politik, por nuk do të merremi fakt vetëm me këtë lajm, do të merremi me drejtësinë. A është vërtet momenti të bëjmë atë që tha në 20 shkurt në parlament kryeministri Rama,
të mendohet për të marrë prokuror të huaj për të shqyrtuar dosje të rëndësishme ku politika duket se përfundimisht nuk ka rënë dakord në këto 23 vite të shkuara dhe do ta ketë vështirë edhe në të ardhmen. Do diskutojmë me ekspert dhe analist këtë çështje pas pak në orën 22. Faleminderit. Të dashurmish, edhe ne kemi mbërritur në fund të emisionit Alarm. Sigurisht që ritransmetimin e kësaj puntate do të mund ta ndiqni nesër në Channel One në orën 25 minuta së bashku, po nesër por në orën 21 këtu në Ora News. Për kontakte në 0619400031 vetëm SMS. Për shqetësimet tuaja mund të paraqiteni këtu në ishkin në studio rruga Aleksandër Mojsiu pranë Ora News-it ose mund të dërgoni një email në alarmet@oravisnews.com. Deri nesër, kalofshi mirë. Natë mirë.